Ka 20 vjet, shoh më bojnë 14. Smundesh po, po po e merr si po si po. Si logjik po shpjegon po. Ligji se para çfarë. Po shkatimit mund me ja me ja qiu 44 vjet në sistemin evropian, oksidental. Po, që u ndalu Këshilli Evropës, ka ndalu ekzekutimin, po me dënimin me vdekje. Po, pa e ditë, ku kanë shku aty fare. Po ju jeni dëshmitar, se këna shola ku e thashun në fillim, keshi. Sa s'o është argument? Është argument, ambasada shteteve të bashkume të Amerikës me kumtes, ditore, e falimderon qeverinë e Kosovës për pagesën e borgjit Bektelenkas, që o një kompani e lirshme, që nuk na nuk e dim që i kone i proces, ose ne që punon ilegalisht në shtete bashkume dhe në Balkan, po përsa që i në Kosovë, e falimderon shtetën e Kosovës për një pagesë një borgjit. Dë më onë parët kënë shku në kocën e Bektel Enkas. Tash, a është kesh menagjim, a është kesh përdorim, a është vjedhje, a është korupcion, letërën juristat, o si jam jurist. Une nuk përmenoj që aty përmenet fjolla hajni, se për hajni, këj zotni sot një me përthëm, urdosh me i marë maksimumin e gjdo maksimumi, burë. Edhe urdosh mos me pa dilin ma. Se janë 53 milion pyqe. Këto populizmat që denuar një polis për 10 qebapa, për një premje dojve në pëll, e asë këto janë hajgare. Së janë bashkë populizmat që atë duhet dhe një valë kanari. Për hajgare, së dhe kjo hajgare për një matë. Jo, së për hajgare. Jo, për hajgare. Që farë së hajgare? Me dhonë për një malë, për një lisë, 6 vjetë, ose një polisi për një 1600 euro, 5 vjetë a 6 vjetë sotha, e për 53 milion 3 vjetë e gjysë, kjo skologjik juridike, zotni. Po deputetit tha më edhe... Po deputetit, po pajtona në bitë rasë, por... Për një elementin që e ngritët ju, më vonë. Por që tu s'ka gjyqve, kjo sot gjykot, kjo sot nuk do kërva gjyqi, kjo hajgare. A din pse, që po të tjekë, sepse publiku si une, bilion e jom publik i zgjedhë në këtë rast, këm qenë gazetarë atë, publikut nuk nga vëtha ku ka shku paret, letëthojnë aj zotni gjukatës atje, ku ka shku paret, ajo, zhurt, shka nësi, sepse për neve si publik, në të mirën e publikut, është me ditë na ku ka shku paret e shtetit Kosovës, e këto spedin, asë më fajlë bajqënërësi, asë avokati, asë zonë janë dëru me spedi asëllë. Veç një element është këto shumë i qartë, edhe i thjeshtë. Lutfi Zhorku thotë se është dështë të paguen 14.788.000 euro e ju 53.000.000 si Pashhill International. Unë e glizhu, i ka najtë teknologjia, nuk i kanë punu Bektelenkës e ta ka futë. Falë, e ashtu nëse o, për apë fojnë dikush duhet me morë. Sigurisht, po pajtona e ke umë. Unë e po pajtona, po hajde na fokusohemi. Po deputeti tha se është e rëndësishme që farë ka deklaruar ambasada. Po jo, jo, po të gëmë, po të asë blinkeni së është rëndësishme. Dëgjam, dëgjam, po e dim në. Ja, veç pak. Po të anësishme që politike, po. Ja, veç pak. Po të blinkeni unë a e. Ju thatë, si pas juve kushtërim, e për rëndësishme është gjykota që ka dhëmë. Jo, së është nuk thash, po të anësishme është Gjukata është hajgare, unë nuk mendoj që është gjukata hajgare. Jo, gjukata, po nuk është. Jo, gjukata, nuk ka, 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 nuk ka. Ashtë rëndësishëm vendimi gjukatës, apo deklaratat pa morë parasysh të kuj. Vendimi gjukatës është se jënë hum 53 milion kanë shku. E vërtetë është kjo? E vërtetë është kjo? Po kanë shku njërë pa... Po së vëhatë jënë hum? Po së vëhatë jënë hum? Jo, është dëmtu shteti, së është përëndësi ku kanë shku. Është te për më rëndësi që nuk kalëzojnë tash për a vendosë me ju këthi parët shtetit, se a japet me shkrim, sa do bove shpallja dispozitivit. O, në jasetemi shkurt për opinion, vendimi ju shkon me shkrim për mes shkrimores. Pa, jo i bje që në kur tjetë në formë prerë, apo me një saktohet, a duhet të thejmë para? Në 30 dite marri në gjykimin, ka ndrejt ankesa 30. Mirë, po në gjykim orientohet pala e dëmtume. Ose obligohet këthimit
53 milion euro, ose qeveria Kosovës uzohet kontest civil e juridik. A mundet qeveria të, në fakt, a mundet drejtësia në këtë situatë, jo qeveria, a mundet gjykata të vendos që 53 milion që të kthehet, edhe Bekteli ti referohet asa, taktik të i para? Jo, Bekteli nuk ka polë në procedur në këtë rast, në nuk e obligon Bektelin, po e obligon ata që është polë fajtore. Pra ata të kshejnë. Ata që ka shëtu domë. Shala, si e pa të vendimin e sotë me vërbat. Këtu jo është një qështje, tash na i shahën juridikisht. Ma herë ta se domohon obligu, kjo është një keq përdorim, përfitim për veti, ose për Polën tjetër. Atë e Bektelin ka implikuar direkt. Nuk om, jo e që ku është një një këtë. Une, vetëm pak avokati, pas e se dhe Shala nuk e marrë tjerën e pa.